Një sasi prej 180 kg marijuane u sekuestrua në portin e Durrësit. Lënda narkotike u zbulua nga policia kufitare gjatë kontrollit të ushtruar në vijën e dytë në automjetin tip kamion me targa AA537HL dhe trailerin me targa ACR057. Droga e ndarë në 165 pako ishte e fshehur në brendësitë të dy serbatorëve të karburantit. Policia arrestoi drejtuesin e mjetit Altin Avduramani, 28 vjeç, banues në Lushnje. Materialet i kanë kaluar prokurorisë së krimeve të rënda në Tiranë për veprimet më të mëdhenj për veprën penale të trafikimit të narkotikëve.